Shumë ngjarje. Sa gjëra të rëndësishme, nuk kam marrë më vesh që kishin kaq shumë ngjarje me bujë që kishin ndodhur në Shqipëri, edhe me jo vetëm. Gjithsesi tani është koha për të parë trafikun, zonja dhe zotrinj, si çdo ditë në mëngjes, ne përpiqemi t'ju japim disa udhëzime se si ta keni jetën më të lehtë ndërsa dilni nga shtëpitë tuaja dhe merrni dhe makinën për të shkuar nëpër punën tuaj. Prandaj, rrugët të cilat janë me më shumë qarkullim makinash për momentin janë në zonën lindore të kryeqytetit. Këthe nga gjysma perëndimore duket pak më qetë situata, por që do ta shohim orë pas ore se si do të ndryshojë. Shohim lëvizjet e para që kanë nisur për shembull në rrugën e Elbasanit ka disa përqendrime të makinave dhe krijime të trafikut tani. Tek Bryli, vetëm tek rruga Kont Leopold Bertolt ka pak trafik, është rruga lidhëse e cila ndan Ali Demi në zona e Brylit, dhe pas të gjejmë lëvizje edhe në blokun e Hoxha Dasimi, jemi këtu të kryqëzimi i rrugës Hoxha Dasimi me rrugën Bardhyl, dhe duket se nuk është se ka edhe aqë shumë trafik në fakt për momentin, po ta shohim këto shiritat me ngjyrë të kuqe janë shumë të kufizuara, nuk është se ka ndonjë qarkullim të madh të makinave, kështu që edhe për këto rrugë që do t'ju raportojmë tani, ndoshta minut pas minuti do të ndryshojë situata. Por që jemi edhe tek Kongresi i Manastirit, edhe këtu ka nisur lëvizjet e para, tek rruga Bardhyl, situata duket okay, totalisht nuk ka pothuajse as pak trafik në rrugën e Dibrës, ndryshe ndodh dhe ka ndodhur në ditët e kaluara. Nëse shoqërojmë hartën edhe deri tek kryqëzimi me rrugën Myslim Keda, do të gjeni shumë pak trafik tek rruga e Dibrës. Po ashtu, edhe tek Ferit Gjajko dhe Reshit Petrela, nëse zmadhojmë hartën, trafiku zhduket, ka shumë pak tu makina tek rruga Siri Kodra, e më pas duket se përqendrimi vetëm i makinave në nazën e vogël veriore të kryeqytetit mbetet tek rruga Sim Vokshi, pra më njëherë apo kaloni institutin Harry Fultz dhe përpara se të merrni kthesën e Don Boskos, këtu ndoshta mund të vonoheni pak. Pjesa tjetër pastaj ka nisur qarkullimi edhe në rrugën Dritan Hoxha, qytetarët që po dalin tani nga kryeqyteti dhe po i drejtohen autostradës Tiranë-Durrës, mbetet me trafik pa diskutim kthesa e Kamzës gjithmonë deri tek kura e institutit dhe shohim pak edhe zonën e kombinatit. Zona e kombinatit duket okay sot. Shumë ndryshe nga ditët e tjera. Ka shumë pak trafik dhe është i përqendruar sipër pra në zonën e kombinatit duke ardhur tek Gjanfize Keko dhe tek rreth rrotullimi i Unazës këtu pranë balladit me Shigjeta, trafiku sa vjen edhe kufizohet, kështu që nuk do të jetë as pak e vështirë për të qarkulluar në këtë segment rrugor, edhe pse ora është 7:17 minuta. Kështu që pak a shumë kjo është situata me trafikun. Nuk ka zona të ngarkuara për momentin në kryeqytet, mund të dilni lirshëm, por do të shohim pas pak se si do të ndryshojë harta edhe me kalimin e minutave. Shumë mirë, morëm informacionin e parë.